Sonti jemi mbledhur këtu që ta falenderojmë çiftin e respektuar Xhansu dhe Deniz Aiden për kontributin e tyre maksimal që kanë dhënë për shoqatën tonë. Prej ditës së formimit e deri më sot. Në shenjë falenderimi ju lutem një duar trokitje. Zonja Xhansu, zotri Deniz, e di se ju nuk keni dëshirë të bëhet e ditur shumat të cilën e keni donuar. Por duke ju kërkuar shumë falje, do ta bëjtë ditur këtë gjë pasi ne kemi dëshirë që ky gjest që keni bërë ju të jetë si shembull për të gjithë qytetarët që kanë mundësi ta bëjnë këtë. Të dashur të pranishëm. Çifti Aiden, duke marrë parasysh dhe dhuratat e shumta që kanë sjellë këtu në shoqatën tonë, kanë dhënë një kontribut me vlerë gjithsej 1 milion euro për fëmijët tanë. Një donacion vërtet i madh. Për pos kësaj, ata dhuruan edhe një tokë ku do të ndërtohet një kopsht për fëmijët parashkollor. Ata nënshkruan një protokoll të cilën e dërguam në ministri. Skicën e projektit do ta bëjë zotri Denizi dhe për 2 vite kopshti Nexhib Xhihan do të jetë gati. Këtë lajm të mirë ua tregoj të gjithëve. Tani me respekt të madh e ftoj në skenë zonjën Xhansu dhe zotri Denizin që t'i shpërndajnë paketat që sollëm. Xhansu dhe Deniz, skena është e juaja. Urdhroni ju lutem. Kjo është për ju. Faleminderit shumë. Së pari ne e falenderojmë shumë zonjën Hazal, e cilën na dha këtë ide neve. Ne nuk duhet të harrojmë dhe të humbim besimin se me buzëqeshën një fëmije mund të buzëqeshet tërë bota. Unë të gjithëve ju falenderoj për prezencën tuaj. Bashkëshorti im tha çdo gjë në rregull në fakt. Ne dëshëm që të gjithë fëmijët të buzëqeshnin dhe të jenë të lumtur. Do jemi të gëzuar nëse arritëm këtë gjë. Faleminderit shumë. A ka dikush që nuk mori? Tja nuk more? Mere? A ka dikush që nuk mori? Përshëndetje Dilara. Në rregull, nuk ka rëndësi. Vajzat ku janë? Vajzat, këtu ishim pak më parë. Nuk mund ta besosh se sa e lumtur A mund ishte. të bëjmë një fotografi familjare? Le të vijnë fëmijët, mundet. Deniz, kur Xhansu? Këtu ishte të shoh se ku është. Në rregull. A ka që ëmbël jeti? A ka që ëmbël jeti? A të bie malli për mua? Unë kur shkoj në shtëpi shumë më mungon. A edhe ti thua le të bëhet sa më parë mëngjes që ta takoj teten Xhansu? Kur jam në shtëpi vetëm ty të mendoj. Tërkohën mezi pres që të bëhet nesër dhe të takoj ty. Xhansu? Po është duhet të bëjmë një fotografi familjare, të gjithë të presim ty, të zpresim? Shikoje këtë, ka edhe papionin. Po shpirt, por duhet të zbresim në poshtë. Në rregull do zbresim. Oj. Xhansu do t'jetë më mirë nëse nuk e takon më emrin. Pse? Pasi çdo ditë afrohesh shumë e më shumë. Në rregull, çka ka nëse afrohem? Kush dëmtoj nga kjo, nuk e kuptoj. Xhansu, sa më shumë të afrohesh, aq më shumë do e kesh vështirë të ndahesh. Në rregull, nuk ka nevojë të ndahem, unë do vi çdo ditë ta vizitoj atë. Xhansu, shiko, një ditë një familje do e birësoj emrin. Unë mendoj për ty shpirt. Në rregull, le ta birësojmë atëherë ne. Pse nuk e birësojmë? E dashur, e din se pse nuk mundemi?
Nëse vazhdon me mjekim, mund të bëjmë fëmin ton. Fëmijë, juve po ju presim. Me njëherë po vim. Hajde, dashur. Nën, shikoj e këtë, si ta lë vetëm dhe të shkoj. Oj, në rregull. Po, Bi, ai është një fëmijë shumë i bukur, shumë i ëmbël. Por pastaj do të vim sërish Gjansu. Babi po na pret poshtë për fotografi. Hajde, Bi. Hajde, ja. Erdhen. Eja një këndej. Bi? Eja, shpirt, eja, në Eja rregull një është, fëmijë, eja. eja. Hajde. Urdhëroni, eja. Në rregull, eja një. Në rregull, eja. Eja edhe ti? Çifti Ajtën, i cili u bë i njohur për mediat me investimin e tyre 1 milion euro, duke shumë i lumtur në festën falenderuese të përgatitur për ta. Çifti dorë për dorë hyri në sallon dhe u falenderua të gjithë. Tat. Birë unë e njoh shumë mirë këtë shikim. Edhe unë isha i ri, edhe unë shikoja kështu si ti dikur. Drejtor, nuk është ashtu siç mendon ti. Po, vajza me të vërtetë është shumë e bukur. Po të ishit njohur në kushte tjera do të thoshe se ju jeni për njëri tjetrin, por tani nuk mundet birë. Nuk ka mundësi. Hazal Gyrpënari nuk është një vajzë e thjesht që e ke njohur në rrugë. Ajo është vajza e pronarit të kompanisë ku je me detyrë të caktuar. Nëse ti dashurohesh te ajo, do ta shkatërrosh operacionin ton. Ki kujdes, të lutem. I gjithë ky mund do të shkoj huq. A më kupton? Kjo nuk do ndodh, drejtor. Nuk do ndodh një gjë e tillë. Shpresoj. Dilara, po të kesh dëshirë të dërgoj unë, do bisedojmë rrugës pak. Faleminderit, veturën e kam këtu. Do të shkoj deri në dyqan. Me në rregull. A e mirë ti? Miriam, çdo gjë është në rregull. Çfarë është në rregull? Ma fal. Kush u lajmërua? Berili. Haruni nuk është. Gjihan, po të thirriste Haruni do të tregoja se është ai. Nga ta di ndoshta ke frikë. Gjihan, Dilara, sigur kishe dëshirë të shkurorzohesh nga Haruni. Allazi ishte në rrezik, ti ishe në rrezik, nuk ishe dëshirë të jetosh në shtëpi. Nuk dëshiroje ta shikosh në fytyrë. Çfarë ndodhi tani për një herë? Pa mos kaluar as 24 orë çdo gjë ndryshoi. Unë dua burrin tim, unë do të jetoj në këtë shtëpi. Fillove të thuash, çfarë ndodhi për një herë kështu? Me çka të frikson ai? Gjihan, nuk më frikson me asgjë. Asgjë nuk më bën mua. Shiko, shumë të falenderohem. Jam mirënjohëse për çdo gjë që bëre. Ti çdo herë më ke ndihmuar. Sa herë që unë isha keq, ti më erdhe në ndihmë. Vrapove çdo herë, ishe pranë meje. Me të vërtetë të falenderohem shumë për çdo gjë. Nëse kam nevojë për ndihmë, sërish do të lajmërohem. Por momentalisht nuk kam nevojë për ndihmë dhe nuk kam problem. Nuk më kërcënon mua, nuk më frikson. Allazi është djali jon dhe unë kam dëshirë që Allazi të rritet i lumtur së bashku me ne. Kaq. Mirë, bukur. Dilara, kalova 20 vite me ty. 20 vite. Pa marrë parasysh çfarë problemi ke. Çdo herë do jam pranë teje. Edi, Gjihan. Edhe syti qeshni. Në atë moment ndjeva diçka të jashtëzakonshme në shpirt. Pikërisht në atë çast desha të përqafoj ata. Por u përmbajta. Oskan, më trego ku e takove Hazallin? Për drejt tek Gjansu. Atje pra filloi të më buzëqesh mua. Do me thënë gjërat po rregullohen. Shpresoj, nga ta di vëlla. Por me të vërtetë shqetësohem shumë.
Ajo është vajza që kur lindi e mora në prerë dhe e përqafova. Po shkatrojnë vëlla. Ajo deri në fund të jetës nuk do të më falë mua. Në fakt kushdo që të ishte në vend të saj nuk do të më falte mua. Në rregull vëlla. Mos u mërzit më. Ti vazhdo të jetosh mirë. Të lutem mos u fund në të lagje më. Çdo gjë do të rregullohet Ozkan. Çdo gjë do të rregullohet. Mos u mërzit. Shpresoj Engin, shpresoj. Hello. Ja? Shiko, ne erdhëm. Vrap të babi shpirt. Vrap shpirt. Uj! Po ç'bën te Engin, babi ti o birë? Erdhe babi ta viziton Mirë se erdhe, Keriman. Ha. Si e vlla? Mirë, ta puth Mirë, kokën si e tënde vi? tullasë. E në shtëpi nuk ka asgjë për të ngrohtë dora të blej diçka. Dëshiron para. Jo, nuk ka nevojë. Në skaj të rrugës është hapur një shitore, ti dërgon atje gurës dhe ata të japin fal zotit ushqim. Unë thash me vete ta marr Xhana Shmeti dhe të shkoj të mbledh gur, sa më shumë dhe të shkoj të mbledh diçka. Motra dhe pastaj. shaka të kripshme i ke. Meri. Çka? A ke temperaturë ti? Atë ratulla në kokë? Shiko sa para më dha. Dal pak, a ke temperaturë? Jo, nuk ke. O zoti i madh. Shko në shitore dhe ble çka duhet. Merr shumë. Një natë do ta ftojmë edhe Hazallin për darkë. Hazalli. Te ne, në darkë. Se ja nuk mundet? Mundet, si nuk mundet. Hazalli edhe pse është partere në një kompani me trilon, tërkohën qanë mërzitë dhe thot se nuk është e lumtur. Tërkohën thot se ky babi pse nuk më fton në darkë muaj. Ajo tërkohën qanë dhe pse nuk ka dhe të haj darkë në atë lagje të mjeruar. Te ne i ka mbetur mendja. Ato ditë kaluan më zonja Keriman. Unë edhe Azalli tani jemi mirë. Si ashtu? Si jeni mirë? Do më thënë Gjansu i ka buzëqeshur ati. Hajde more, seriozisht. Me vërtet ke? Ai, Ozkan, shiko shpirti motës, shumë u gëzova, shumë. Unë atëherë e di se o ta bëjmë, do t'i thrasim edhe fëmijët e tjerë. Në rregull? Edhe Po, s'po Gjansu thua me mirë. Denisin. Motra Azall, motra Gjansu, dhëndri Denisi, edhe ti do të vish. Unë do të përgatis një darkë të mrekullueshme, le ta shikojnë kuzhinën e hallës së tyre ata. Të lutem vetëm mos ja kris këngës atë natë. Hajde hajde. Po vjen motra Azall. Mirë se erdha Azall. Mbaroj? Mbaroj. Mirë, shumë mirë, si kaloj? Mirë, shumë mirë. Mirë, o gëzova. Ti pse erdhe kot unë rregullova çdo gjë? Të kishe shkuar në shtëpi e lodhur. Nuk e di, nuk desha të të lë vetëm ty. Mirë ja ke bër. U lupi një kafe. Jo, faleminderit. Do të pyes diçka Ozan. Urdhra. Ku është Mitati? Mitati është ftohur si duket tash i sëmur. Hajde, a është mirë tani? Nuk ka diçka serioze po kollite, do t'i kaloj, është ftohur. Kuptova. Mirë në rregull atëherë. Unë po dal pasi nuk ka punë. Jo, nuk ka problem, mund të shkosh. Shihemi. Mirë se erdhët zonja Hazal. Mirë se A do të gjeta. pini diçka? Jo, unë po dal. Ju boft mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Hazal? Tani kuptova se je sëmur. Çfarë ka ndodhur u bëra merak për ty. Jam ftofër pak, por tani jam mirë. A mund të hy? Sigurisht se po, urdhro. Do të bëj çorp ty dhe do të kaloj. Pasi nuk e dia se cila çorp të pëlqen, kam bler nga të gjitha. Je munduar. Ai, nuk jam munduar shpirt?
Shikoj edhe këtë i bleva. Do të bëj çaj bimesh ty. Jo, nuk ka nevoj, faleminderit. Nuk ka gjë, do ta përgatis unë. Hazal nuk dua. Mita ta ndodhi diçka. E di se duhet të vi më herët. Tër ditën t'jam lemruar ty, por nga uzani e kuptova se jesë mor. Të lutem mos u hidhro. Nuk ka rëndësi. Atëherë ti tani shko brenda, pushoja unë do të përgatis një qorë për ty. Ai... Mitat, pas kam haruar të blej mjalt. Ti a ki mjalt? Jo, nuk kam mjalt në shtëpi. Hajde. Si harova? Nëse përësisim kashitorja, a mund të asjelin? Jo, nuk ka nevoj, nuk dua mjalt. Si ka mund si shpirt? A pa mjalt do të apish, do të vije i hidhur. Nuk dua, Hazal. Nuk dua qaj, as gjë nuk dua, as mjalt nuk dua. Mitat, ta ndodhi diçka me të vërtet. Nëse je shqetësuar pas erdha këtu, trego. Kërkoj falje, si duket unë disa gjëra i kam keq kuptuar. Të pengova ty. Hazal, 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 Hazal. Më fal të lutem. Shiko, unë nuk mund të duroj as pak kur mërzitesh ti. Por nëse ti e mban veten tënde larg prej meje, unë do të mërzitem më shumë. Më fal. Faleminderit, Sema. Ju boft mirë. Çka po bën? Asgjë, e kontrolloj postën elektronike. Si kaluat ju? Mirë kaluam. Ja, këtu i ke fotografit. Aha, mi trego. Shiko, shumë mirë kaluam. Shumë bukur shpirt. A ke tjera? Kam. Shiko sa të bukur janë fëmijët. Shpirti im, shiko se sa e lumtur është Gjansu. Po, ajo sot me të vërtet ishte shumë e lumtur. Ajo bëri diçka të mrekullueshme, duhet ti përrosh fëmijët. A ndodhi diçka shpirt? Jo, asgjë nuk ndodhi. Do të plasën nga kureshti. Dal qetësohu, dal. Pas pak do të dele vërteta në shesh. Ja, po del. Zonja Asuman ja rezultatet. Faleminderit. Ju lutem. Hajde, A ta lexojmë? lexoj sigurisht. Në rregull, ndal. Nga materiali për analizë i marrë nga Dilara Erguvan dhe Ekrem Ajdën, u vërtetua se kanë ngjashmëri të madhe 99.9% për burthshmëri gjenetike. Edhe atë gjenetike në Qeliza. Gjandan, Dilara është vajza e ti. Nuk mund ta besoj, me të vërtet nuk mund ta besoj. Ky dokument që e mbaj në dorë. Ky dokument do ta shkatroj Dilarën, do ta shkatroj. Çfarë shkatrimi se? Çdo gjë do t'i marrim Dilarës, apo? Do t'i marrim çdo gjë asaj. Sigurisht se do t'i marrim. Në fillim vilën, do të shkatrohet ajo. Kur ta marrim atë vilën luksoze, atjet me respekt të shikojmë se çka do të bëj Dilara tani. Nuk do t'i mbetet as pak kryelartësia asaj. A thua Gjandan unë e shikoj dhe ende nuk mund ta besoj Gjandan. Dilara ka krijuar aq shumë ndikim sa që është normale mos ta besosh. Ajo vite me radhë ka jetuar jetën tënde Asu. Në fakt, çdo gjë që posedon ajo është e jotja. Kur do ta hapim padine? Menjëherë. Seriozisht e ke? Sigurisht. Çka duhet të presim? Sa do zgjas? Kjo nuk dihet, por është e sigurt se do të zgjas gjatë. Sa më parë duhet të fillojmë. Çka duhet të bëj unë?
Ti do të më japësh vetëm një autorizim nga noteri, aq, pjesën tjetër e zgjedh unë. A u kuptuam? E mrekullueshme e Gjandan. Mirë që të kam, ti e mrekullueshme. Ndal pak, ndal. Edhe kremin duhet ta bëjmë nga ana jonë. Pse? Pasi ai duhet të dëshmojë në këtë rast. Po, por ne kemi dëshmi në duar. Këto punë nuk janë aq të lehta sa mendon ti, Asu. Ne duhet të dëshmojmë se babai yt është mashtruar nga nëna jote. Pse? Pasi nëse babai yt e ka pranuar atë si vajzë në certifikat dhe nëse e ka ditur këtë, ti nuk do të përfitosh asgjë. Atëherë kjo punë nuk do të jetë aq e lehtë. Sigurisht se nuk do të jetë aq e lehtë. Ti a ju lajmërove e kremit sërisht? Jo. Ai nuk mund të besoj ty, Asu. Me një herë lajmërohu, të lutem. Ne kemi nevojë për atë njeri, po të them, ai duhet të dëshmojë në gjykat. Ai në rregull, ke të drejtë, por nëse ai nuk dëshmon, atëherë çka? Atëherë çka do të ndodh? Do të dëshmoj, duhet të dëshmoj. Priti lajmërohem. Nuk përgjigjet. A thua ai njeri është sëmur diçka? Çka? Gjandan, ai njeri ka kancer. Of, vetëm kjo mungonte. Asu, lajmërohu pa ndal derisa të lajmërohet ai. Shiko, ai njeri është shpëtim për ne. Neve na duhet shumë ai njeri. Sa nuk i ka ndodhur asgjë, duhet të marrim dëshminë e tij. Në rregull. Denis në Beli këdisi ka një tokë. Pronarët më dërguan mua. Shije po deshe pak. E njoh këtë vendun. Tani është me çmim më të lirë se sa vlera reale, por për disa vite do të ketë vlerë më të madhe. Sa hektar? Mbi 100 hektar. Aty afër ka dhe disa toka tjera. Nëse ti thua, po do i blej ato. Si më dam për këtë punë? Gjata Gjihan nuk mund të them merr ose jo. Po mundesh. Pai, kur e shikoj projektin më pëlqen shumë, aty mund të nxjerrim mbi 700 banesa. Në rregull. Bukur, atëherë merrem me këtë punë ti. Gjata Gjihan, kjo është një përgjegjësi shumë e madhe. Unë nuk dua t'ju dëshpëroj as juve as veten. Denis, ky është profesionit. Edhe më parë merresh me ndërtimtari. Unë vetë erdha ta pash. Të kujtohet? Je i suksesshëm, je shkolluar për këtë gjë, mund t'ja dalësh. Edhe unë jam këtu. Denis, unë kam shumë punë. Me cilëm të merren më parë unë. Pse të jap këtë punë ndonjë të huaj? Denis, të llogarisë djalin tim. Je i martuar me vajzën time. Unë përveç Xhansu të dua shumë ti. Faleminderit. Në rregull? Në rregull. Nëse ju e shihni të arsyeshme. Në rregull. Në krye të punës me ndërtimtari do jesh ti. Në rregull? Unë do jem këtu, nuk shkoj askund. As në det nuk shkoj me anije. Në rregull. Në rregull. Atëherë, në qoftë në fat. Zgjidhni një zyre për veten. Menjëherë do kujdesem për këtë. Menjëherë. Sikur ka një kurth këtu. E tani, duhet t'ju njoftoj me drejtorin e ri të ndërtimtarisë. Mirë se erdhën me sintom, valla. Mirë se ju gjeta, Ozan. Bi, blejtesha më serioze borit tonë. E di edhe nuk më tregove, apo? Frikova se ndoshta nuk do të pranosh. A kisha një mundësi të tillë? Jo. Mirë se erdhe, Denis. Urime. Faleminderit.
Mitat, e me mua të flasim pak. Do kthehemi ne. Si ndjehesh? I shqetësuar? Urdhroni, zotri Gjian, ulluni. Ullu ti s'pari. Mitat, tani dua të jemi hapur me ty. Sigurisht. Për ti më thuaj të vërtetën mua, në rregull? Sigurisht, zotri Gjian. Pse e le punën si haker? Nuk ju kuptova. Çka dëshironi të thoni? Pse e le punën si haker? Edhe më parë të pata pyetur ty, më pata thënë se dëshiroj një jetë normale. Pse e le? Ti mundesh të fitosh shumë para me këtë punë. Më burgosën. Pse të burgosën? Më arrestuan duke tentuar të thyej shifrat e sigurisë të disa kompanive. Po bëje spionazh, Mitat? Ashtu mund të themi. Policia më pas kanë ndjekur, pasi më zbuluan më arrestuan. Ishe i detyruar të lë. Edhe? Atëherë nuk ishin të njohura këto gjëra. Edhe gjykatësi nuk e kuptoi mirë atë që thash. Më liruan pasi kishim mungesë të dëshmive. Kishe fat dhe shfutove pra. Fat pra, të ishim tani askush nuk do të më lironte mua. Në rregull, Mitat, pse fillove të bësh punën e hakerit? Fakultetin e ke kryer me mesataret e lartë. Je inxhinier e informatikës. Çdo kompani ka nevojë për person të tillë si ti, apo jo? Zotri Gjian, babai im kishte fabrik tekstili, aty prodhoi shumë. Punët na shkonin shumë mirë. Unë mendoja ashtu. Pastaj vitin kur diplomova, na ndodhi një tragjedi, s'kishim çfarë të bëjmë. Nëna dhe babai e humbën jetën në një aksident trafiku. Ti je shëndoshti. Faleminderit. Sigurisht, sa i më la shumë borxh pas vetes. Babi ka shitur shtëpinë dhe çdo gjë tjetër. Vetëm një shtëpi më mbeti. Aty jetoj tani. Nëse nuk e paguaj borxhin e asaj shtëpie, edhe atë do të më marrin. Ja për këtë shkak fillova të punoj si haker. Zotri Gjian, të punosh si haker është shumë e vështirë. Ti mendon se ke një jetë në dorë, por në fakt nuk e ke. Ju mendoni se jetoni në gjithësi, por në fakt jeni futur thellë në tokë. Të jesh haker është një gjë e tillë. Çfarë po bën? Po i mbledh theshat, mendoj se ju më nuk keni dëshirë të punoni me një person si unë. Në rregull, lëri ato nën. Lëri. Lëri nën. Ti je djali drejt mi thatë. Ti më tregove çdo gjë drejt mua. Është siç e kuptova dhon. S'më gënjeva as pak. Pra, ju... Po, e dija. Ulëm tova. Prandaj vazhdo puno këtu. S'ka problem. Faleminderit. Ozan, çka do të bisedoj pavi me Mitatin? Në lidhje me punën, çka do të flasin tjetër? Ashtu mendon? Po, ashtu mendoj. Mos u bëj merak, nuk ka problem. Nuk ka gjë, jo. Edhe një lajm i mirë. Të njoftoj me drejtorin e ri për komunikim të kompanisë Dark Blue. Me njerëz të ri do heqim kompaninë.